Assalamualaikum. Eko, shumë në asë të shumë, për e tonë asë të ishë. Në ashtë të gashtit, ja. Për ishtë të gashtit, prallë me kënda. Hot, kësh me këna? Emi në gëjtë, më më rektos. Më të rektos? Më më rektos, më më... Eko, në gjë që emi, më më istad. Më të në istad, da? A. Tak, më istad, në shpe. Hast? Ajme? Jak të rohi zërë shat. Ma me famona, më të më istad. Shut, eko ma josh të më istad në asë dhe. Atë teki në albë, rohoj në albë bëllë shat. Shut, shut. Atë rohi jod me të jama. Shut, shut. Titë më. Mëna, eko? O? Gjedi? Në që ke doru i? I, doru në i, kropke kholi. Kholi? Ha, kholi. Qo me kuna majne? Shumë më më rikhto së pëtit ku? Ha. Hemi kropke për gjam kërë me mëri ta më shanë këte. Me i sta. Ko që ka hojt i sta da me gjë? Ha, i, bjekull, tërfe, anë me apteki. Ama? Ko bëjda të orë të me.